Jam shumë i lumtur që kemi filluar një bashkëpunim konkret me Parmën, kryesisht për çështjet e kulturës, pastaj edhe për çështjet e mobilitetit, edhe për qytetet inteligjente, edhe besoj që për ne është një fat që jemi pranë Italisë, që jemi pranë Parmës, që jemi pranë qyteteve që tashmë janë avangard e zhvillimit edhe modernizimit në Europë, edhe me zipres që të bëjmë më shumë. Ne do të kemi një vizit timi në janar, ku gjithë delegacioni bashkisë Tiranës do të lidhet me kolegët e tyre dhe besoj që disa nga fushat ku ne mund të bëjmë shumë është një kalendar i përbashkët i kulturës, është qyteti i Verdit, një qytet që i ka dhënë botës kaq shumë kulturë, kaq shumë art, kaq shumë muzikë, edhe me zipresim që të kemi një aktivitet përbashkët kulturor dhe një kalendar vjetor. Së dyti duam të kuptojmë pak më shumë se si sfidat e mobilitetit, e transportit publik, e një qyteti digital janë transformuar në qytetin e Parmës, dhe gjithashtu duam të mësojmë shumë për turizmin edhe për mënyrën se si mund të transformohet qyteti nëpërmjet turizmit, kryesisht zonat rurale që mund të jetojnë në agroturizëm, edhe besoj që duke mësuar nga më të mirët, edhe ne mund të bëhemi pak më të mirë. Kështu që dua ta falenderoj kryetarin e bashkisë së Parmës, se më vjen mirë që Tirana në fakt është bërë një epiqendër shumë vizitorëve tuaj, ku ndoshta edhe ne kemi diçka për të dhënë botës në mënyrën se si kemi transformuar hapësira publike. Sot mbollëm një temë, një shenjë miqësisë tonë, që edhe kur ne dy mos kemi më kryetar bashkie, tema që kemi mbjell do jetë një paj për qytetin që do të vazhdojë edhe pas nesh. Edhe në këtë muaj plusimi për Tiranën, dua të ftoj të gjithë ata që kanë mundësi të mbjellin një pemë, qoftë për dikë që sapo ka lindur, qoftë për dikë që sapo është martuar, qoftë për një sebeb tjetër, të na ndihmojnë për të pasur një Tiranë të gjelbër. Dhe duam që projekti ynë i pyllit orbital të mësojë nga projekti i Parmës i kilometrit të gjelbër, kilometro verde, sepse besoj që të dyja qytetet po ecin me të njëjtin hap kur vjen puna te ky sens modernizimi dhe fokusi tek ekonomia e gjelbër. Io ho apprezzato a un anno di distanza questa fantastica piazza, questa pedonalizzazione che va in una direzione di una mobilità più sostenibile, una visibilità di luoghi per i cittadini. L'albero io penso che sia sempre un bellissimo gesto per rafforzare un'amicizia, anzi io spero che magari durante il prossimo incontro, nella visita a Parma, potremo firmare un patto d'amicizia tra le due città, perché io penso che ci sia la volontà di collaborare. Noi abbiamo una comunità albanese molto forte con cui collaboriamo già molto in termini culturali, in termini di rapporti con la città, e quindi vogliamo consolidare anche dal punto di vista industriale e culturale quello che le due città possono fare. Ovvio che Parma parte da una città con una dimensione molto più piccola della città metropolitana e capitale di Tirana, ma in questo noi vogliamo collaborare e crescere insieme, perché io penso veramente che le città e le persone che le amministrano possano essere veramente l'esempio per i propri cittadini. Grazie, grazie mille.